Gjendja e vështirë financiare e qeverisë shqiptare vazhdon të ndikojë në thellimin e ndekut të deficitit buxhetor, çka nënkupton se edhe për 2011-ën qeveria ka tejkaluar shpenzimet krahasuar me të ardhurat që kishte në dispozicion. Gjatë vitit 2011, deficiti ka marrë përmasa më të mëdha krahasuar me një vit më parë, duke arritur në 45.7 miliard lekë. Ndikimin kryesor në këtë shifër e kanë pasur ecuria në zërat e të ardhurave, të cilat kanë bësuar ulje ndërko që zëri shpenzimeve bugjetore është rritur. Si edhe këtyre dy faktorve përkthejet në një mas deficiti bugjetor prej 3.5% të prodhimit të brëndshëm bruto. Këto të dhëna janë bërë publike në raportin për mbledhës të Bankës Qendrore, e cila specifikon se zjerimi i deficitit bugjetor ka qenë mëj math në gjusmën e partë të vitit. Por, thellimi i deficitit i cilin në nënkupton të ardhurat të pakta për bugjetin e shtetit, e detyron qeverin të shtoj huamarjen për të plotësuar financiarisht dhe kjo huamarje si pas bankës është siguruar e gjitha në tregun e brëndshëm. Raporti bankës e Shqipëris thekson se portofoli i kjeveris në bono thesari është paksuar me rreth 5.1 miliard lek, duke i varfëruar më shumë finansat e saj. Në total për vitin 2011, shtimi u amari së brëndsh me në masën më të madhe nga emitimi i letrave me vlerë të qeveris, obligacionet që kanë qenë në 60% dhe 20% imbetur nga bondot e thesarit. Raportin zjerë në gjithashtu se deficiti i viti 2011 rezulton të 59% u në lek, dhe pjesa e mbetur prej 21% huamare në monedhë të huaj, që do të thotë se qeveria borgjin që merë nga institucionet financiare në dërkomtare, do të apërdoar për të shluar borgjin e brëndshëm dhe përpasoj kjo siel në e likuiditeteve në tregun e brëndshëm.